pranë nuk do mbetet jetime. Kek po punon që pranë saj të mbëltoj edhe të tjera në mënyrë që hapsiren e hirtë nga tymi ta bëj të gjelbër. E shtypja e këti butoni do bëj që mbi pemën aktuale dhe ato që do mbilën të ketë më pak pluhur. Kjo përshka këtë elektrofiltrit të vendosur në njësin A5. Nga sot, fillon për juva kur valorat të Kastriotit, për Kosovës dhe Prishtinës do të mund të marrin frym me leshen. Më njëherë pas vënjes në funksion të filtrit të ri, tymi që delte nga ky blok u rallua. Paksimi ndotjes u tha të jetë edhe misioni qeverisë. Keku brenda afateve kohore të cilat ja ka përcaktuar vetë se i ka përcaktuar qeveria të jetë të mos jetë ndotës i ambientit në Republikën e Kosovës. Pavarësisht këtij zhvillimi, Kosova do mbetet në listën e zezë të ndotësve më të mëdhej në vend. Presoj se shumë shpejt do të kemi edhe gjendje që edhe Keku ashtu siç ka ndodhur me rastin e Sharcemit të largohet nga lista e ndotësve. Se një mjedis i pastër është kriter për integrimet evropiane, kosovarëve u akujtoj edhe një amerikane. Furnizimi i sigurt me energji në përputhje me standardet evropiane mbetet një sfidë shumë e vështirë për Kosovën. Prandaj nevojitet për kushtimi qeverisë dhe i gjithë qytetarëve që të arrijet sukses në të. E kur krejt këto të bëhen, sigurisht që pemët të Kosova do mund të rritën pa të lashe. Shembullin e mbjellës së pemëve duhet ndjekur të gjithë dhe shpesoj se gjatë vizitës sime të ardhshme në këtë vend që ka rëndësi për mua të shoh shumë pemë. Projekti eurofiltrave në tri bloshet funksionale të Kosovës A pritet të përfundojë në vitin 2013. Ai do t'i kushtojë korporatës rreth 25 milion euro.